për këtë duhet të kemi një plan sekuencimi. Në lidhje me Këshillin e Evropës, u tentua disa herë që kjo kërkesë që tani vjen e artikuluar nga disa shtete, ndaras, të futej në... Me amendamente. Me amendamente, dhe tri herë u refuzua, herën e fundit me shumicë dërmuese në Këshillin e Evropës, me 82%, 131 vota kundrejt 29, dhe do duhet konsideroj po ashtu një kërkes e rrezuar, dhe ne shpresojmë që këtë do tjetë dhe duhet të jetë reflektim edhe nga shtetet aleate e mike të Republikës Kosovës në këtë rrugëtim që prej qlirimit në pavarësim e zhvillim, që të mos humbet kjo shans dhe kjo mundësi unike, ku Kosova me meritokraci bëhet pjesë e një organizate për e cila qëndronë për demokraci të drejta të njërë dhe sundim të ligjit. Por Bashkimi Europian ju ka dorëzuar një draft statut. Ne dëgjuam zotin Kurti që tha që ai është rrëzuar, është thjesht një non-paper, është rrëzuar sepse bie ndesh me kushtetutën dhe nuk e ka pranuar pala e Kosovës, apo është rrëzuar sepse nuk u nënshkrua marveshja nga ana e Serbisë dhe praktikisht është një marveshje e pandakordsuar, e panënshkruar, e pamiratuar? Atëherë, kryeministri ka thënë dy gjëra para që çështjet që i kemi në dialog në Bruksel, duhet të diskutojmë në dialogun në Bruksel. Prandaj edhe kemi atë dialog, nuk duhet të ngatrohet Brukseli me Strasburgun. Në Strasburg, ku kemi procesin e antërsimit, kërkesat kryesore janë demokracia, sundimi i ligjit, të drejtat e njerëzit. Kosova është vendi më demokratik i rajonit, i vlerësuar nga Freedom House, Videm Institute, Transparency International, dhe ndërkohë për drejtat e njerëzit, Kosova ka kushtetutën më të avancuar në Evropë e ndërkombëtarisht, siç është vlerësuar edhe nga juristët eminent, që i tejkalon standardet ndërkombëtare. Pra, kemi një kushtetutë të avancuar me të drejta të zgjeruara për komunitetin serb. Dhe në sundimin e ligjit, ju keni parë që një nga vendimet, e cila konsideroi që do duhet të ishte kriter para antarësimit, u morë nga qeveria, ishte vendimi për manastirin e Dëshanit, sepse binte në shtyllën e sundimit e ligjit, dhe nuk ka kërkesa e kriterit shtesë. Pra, Kosova e meriton të jetë antare e Këshillit e Evropës, dhe kjo është vlerësimi e vendimi i instancave të Këshillit e Evropës, dhe tani që pretë vullen le të themin nga kjo komiteti ministrave që përbëhet nga përfasus të qeverive, dhe në këtë mes ndoshta do duhet që të kishte përpjekje shumë më shumë. Kosova po bën përpjekjen e saj, por duhet që edhe Shqipëria të bëjë përpjekjen e saj, që të arrihet ky pajtim dhe të tejkalohet ky keqkuptim, le të themi, në kërkesa. Keni kontakt me autoritetet shqiptare për këtë çështje? Po, ne presim nga Shqipëria që ajo të luajë rol aktiv në këtë çështje, sepse kështu edhe duhet jetë në çështjet që kanë të bëjnë me afirmimin e shtetësisë së Kosovës. Nga Shqipëria nuk presim që t'i kërkojmë që të punoj të avancoj interesat dhe të forcoj suverenitetin e Republikës së Kosovës, për këtë ta bëjnë në mënyrë aktive dhe proaktive. Por, marrëdhëniet mes dy kryeministrave duket se ka një ngërç prej kohësh. Mund ta ketë penguar edhe kjo këtë koordinim të dy vendeve? Shpresoj që jo, sepse interesi i të dyja, sidomos interesi i Kosovës, por edhe i Shqipërisë, është që të afirmohet shtetësia e Kosovës. Prandaj asnjë ngërç nuk mund të pengoj në këtë drejtim, kur është në pyetje afirmimi i shtetësisë, i sovranitetit të Republikës së Kosovës, dhe sidomos në këtë pikë kyçe, ku antarësimi në Këshillin e Evropës është jashtëzakonisht domethënës, dhe për çka edhe do duhet që të kishte angazhim maksimal dhe përpjekje të shumta që të hiqen pengesat nga disa vende, e ku Shqipëria mund të ketë rol dhe ndikim.
Italia, për shembull, u konsiderua habi për të gjithë ne, edhe në Asamblenë e Këshillit të Evropës, vota e tyre. Edhe për ne, mendoj që edhe në këtë drejtim mund të punohet jashtëzakonisht. Ne jemi shumë falendërues për rolin që kanë pas instanca të ndryshme të Shqipërisë, duke përfshirë edhe ambasadorin Dasit Kureshi në Strasburg. Mirë po, tani jemi në rolin dhe ndikimin e qeverive. Pra, kemi pasur rol aktiv nga ambasada dhe nga deputetet shqiptarë në Asamblenë Parlamentare, dhe tani jemi në pikën ku qeveria duhet të ketë ndikim dhe shpresojmë që kjo javë të shfrytëzohet maksimum për të pasur këtë ndikim tek shtetet të cilat janë skeptike, ashtu që të kuptohet që kushti i cili po kërkohet, e para nuk ka të bëjë me kriteret të cilat Kosovës i kërkohen për anëtarësim në Këshillin e Evropës, dhe e dyta që kjo të trajtohet në dialog ku kemi një marrëveshje e cila duhet pranuar. Le të kujtojmë që tetorin e kaluar, me 26 tetor, kryeministri ofroi që në pako që të nënshkruaj së pari marrëveshja, dhe pastaj në pako të futëshin aneksi dhe edhe draftit të cilën e kanë propozuar, dhe ashtu t'i hapi mundësia edhe kontrolit nga kushtetuta, nga gjykata kushtetuese. Por Serbia refuzoi këtë ofertë. Serbia nuk e do marrëveshjen, ajo don vetëm një nen të marrëveshjes, por nuk e do marrëveshjen në tërësi. Kjo është pak e absurde.